إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar, vetëm atë falënderojmë, vetëm Allahut i mbështetemi dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut të madhruar, dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut tek njerëzimi. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë të dërguar të fundit, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, të nderuar vëllezër musliman, padyshim se njeriu gjatë jetës së tij mund të bën lëshime dhe gabime. Po sigurisht se njeriu mund të bën lëshime me dashje, po dhe pa dashje. Mund të bën gabimet me dije dhe pa dije. Dhe çdo lëshim, gabim apo gjëna që bëhet pa dijen ton, pa qëllimin ton, pa njetin ton, ai gabim, ai gjëna është më i lehtë, edhe më lehtë e fal Allahu Teala. Por kemi gabime, kemi lëshime, kemi gjënahe të cilat i bëjmë me qëllim. Dhe ato gjënahe janë rutinore, janë të herë pas hershme, përsëriten. Për shembull, të rritë edhe të rejat çdo vikend, të premte mbrëmje dhe shtunën e përsërisin të njëjtin gjëna, duke dalë në për kafeterit e natës, në për diskoteka, në për restorante me muzikë, të drejt për drejt me pije alkolike, me shoqërim të dy gjinive e kështu me radhë. Dhe ky gjëna përsëritet çdo vikend, çdo fundjavë. Kemi gjënahe të tjera që përsëriten një herë në vit. Sikur shënimi i festave jo islame, shënimi i festave të cilat s'kan të bëjnë asgjë me neve si besimtar musliman, po s'kan të bëjnë asgjë me neve si popull shqiptar të vendin tonë. Dhe tash, si të fillojmë nga 1 janari, prej sa të tutje, deri 31 dhjetor, na dalin me dhjetra, mos të me qindra festa të importuara, të bartura nga kultura, traditat, nga qytetrimet e vjetra, apo edhe nga fe tjera. Andaj, për me mbyll dosjen e mëkateve, gjunaheve, duhet me mendue mirë për Allahun Gjellëshanuhu. Dhe s'ka dyshim se çdo njeri prej nesh që është këtu në xhami, mendon mirë për Allahun Gjellëshanuhu. Dhe çdo njeri prej nesh e lutë Allahun me dua të ndryshme që ta falë Allahu atë. Dhe i falimentuar, i bankrotuar, i dështuar është ai njeri i cili bën gjuna dhe nuk e lutë Allahun për mja falë gjunat. Ky është një njeri për me të ardhë keq për te. Ky është për me të ardhë vështirë kur të shifsh se është duke u përmbyt, është duke u zhyt në gjuna dhe nuk e din veten. Mirë po, duhet pas parasysh se prej dave më të mira që ne i ka mësue pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, pas asoj dos që lusim Allahun për me na dhon xhenetin dhe me na mbrojt nga zjarri i xhehenemit, është doaja që ja ka mësue Ebu Bekr Siddiqut radhiyallahu anhu. Andaj,
Nëse lutemi, du të me lutë Allahun për me na dhonë gjenetin dhe të mirat e ti dhe me na bo pun të cilat na qojnë ka gjeneti dhe mirësit e ti. Po ashtu du të me lutë Allahun që të na mbron nga zjarri gjehnemit dhe dënimi ti dhe me na mundësua me bo pun të cilat na mbrojnë nga zjarri gjehnemit dhe me u mundu vlazen me letu veten, sepse nuk ka sen matran në supet, në krahëror tonë. Nuk ka gjo ma të fështirë që e bartë njeri unë bi supet e ti se sa gjinahi. Edhe pse shumë kush është i ngarkuar dhe është i kryesun, i gërbavur prej gjinahave të shumë ta nuk e dinkte. Pra, trupi jonë nuk ka diçka matron që e bartë, as nuk është mbi pesha, as nuk është koka që dikush e ka të madhe, dikush ma të vogël, as nuk janë musku që dikush ushtron e dikush nuk ushtron. As nuk janë kamt, as durt, maran se sa që shënë gjënahet që i bartin bisupe tona. Pra mëse arrëni, se janë i majran që e bart njeriu, musliman, këtë bot janë gjënahet e ti. Andaj du të mi kërku Allahu Teala falje. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, është interesant se të gjitha punt më të mira të mundshme u amësën të shokëve të ti. Po shumë interesant se shokët e ti me një herë mërnin edhe praktikonin. Me një herë mërnin edhe qitnin praktik ato që mësonin pe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Jo si kur tash, i tregojmë gjematit me ajetet kuranore, faktet e Kuranit, apo me thanjet e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam, dhe kemi prej gjematlive, inshallah, jonë mesin tonë që ende hezitojnë a duhet, a nuk duhet. Jënë do të thëtë, në dyshim ende me fjalët e Allahut dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasallam e mësoi Ebu Bekrin dhe i tha: "O Ebu Bekër, kur ta lutesh Allahun, lutë me këtë dua: Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant. O Allahu im, unë e kam ngarkua vetën time me shumë gjinahë. O Allahu im, unë i kom bo zullum pa drejtësi vetës, duke ngarku vetën me gjinahët të shumëta dhe nuk i falë gjinahët askush përveçteja o Zotim." Andaj vlazen shkarkën e pak vetën nga kjo barë e randë gjinahëve, duke lutë Allahu në madhruar që të na i falë mëkatët, që të na i falë gjinahët tona. Dhe njerëzit, është interesant nëse i pyet se a mendon që Zotit falë, shumica mendojnë që po. Dhe përgjigja zakonisht është se Allahu është i mëshirshëm dhe me këtë argumentojnë se menon mirë për Zotin e ti. Nuk është qelësi i mendimit mirë për Allahun me thonë vetëm Allahu është i mëshirshëm. Se kjo është besim i luhatshëm. Por qelësi i bindjes në Allahun dhe i besimit mirë në Allahun dhe i mendimit mirë për Allahun Gjellëshanuhu është me mendue se Allahu Gjellëshanuhu është i gjithë fuqishëm mbi çdo send. Ka mundësi me bo çdo send. Se nëse mendojmë mëshirën e Allahut, po dhe njerëzit janë të mëshirshëm. Ti me u dije kështash me zjarë, këj gjemati kanë me nga me marrë ujt apo me marrë ndo një tesh me ta qitë me ta nalë zjarën, dhe më honë jenë të mëshirëshëm. Me të pa që s'po ki me hongër të ndimojnë pak. Mirë po, njerëzit, a kanë mundësi me bo çdo sen? A kanë forcë? A kanë pushtet? A kanë fuqi? Jo. Që do të thëtë? Se do të me besue para mëshirës Allahot, se Allahu Gjellëshanu hu është i gjithë fuqishëm, i plët fuqishëm për çdo send. Edhe për gjunahet tona që na kanë mbulue, edhe e kanë mbulue metin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për gabimet e mëdha që i bojmë ditën edhe natën, Allahu Gjellëshanuhu është i fuqishëm. Allahu Gjellëshanuhu ka mundësi. Për ata, e para që duhet ta kemi parasysh, është çdo herë të na shoqëron bindja dhe mendimi mirë për Allahun, se Allahu ka mundësi për çdo gjë. Për çdo sen Allahu ka mundësi. Me pas në kokën tënde një pjesë të
ajetit kuranor edhe me mësuën gjuën tanë amtare, inna Allahe ala kulli shejin qadir, që do të thotë, vërtet Allahu ka mundësi dhe është i plot fuqishëm për çdo gjë, për çdo sen. Nëse kështu e kemi mendimin për Allahun, na edhe kur kemi datë mëdhaja, kur kemi hallet mëdhaja, kur kemi brenga, apo nevoja, apo kërkesa shumë të mëdhaja, na i drejtohemi dhe trakasim derën e Allahut. Sepse shumë njerëz, kur e ka ndonjë problem, kur e ka ndonjë hall, kur e ka ndonjë breng, shkën të hoxha, hoxha s'mërët mja zilë me gjematin, po hoxha shumë bukur i thët, mërë lëpe prej Zotit, thëtë unë e di, po du ju me më limuë, kjo do të thët nuk menën mirë për Zotin e ti, kjo nuk pe din që Zotit ka mundësi, për që atë sen mja kryja, hoxha s'ka mundësi me gjemat mja kryja. E kjo për troket derën e atina nevojtarit, se edhe hoxha dhe gjemati jo nevojtar, edhe na kemi kërkesa, po trokite derën e ati që s'osh nevojtar, pra s'kan. Trokite derën ati që i zidh problemet, e jo, me trokit derën atyre që jënë të ngarkuar me probleme. Andaj pra, duhet gjdohere me nashkumendja se krejt problemet tona kanë zgjidhje, dhe qëllësi zgjidhjeve është bindja dhe mendimi mirë në Allahun Gjeleshanu hu, se Allahu mundet me bosh dosend. Ti edhe ato që është e pa mundshme për ty, edhe ato që është për ty diçka e pa imaginueshme, lutë Allahun, se për Allahun nuk ka diçka të pa imaginueshme. Për Allahun nuk ka diçka të pa mundshme. Andaj veç drejtojo, dere se Allahu Gjeleshanu hu. Kërko prej ti, se ai leqit për gjigjet, për dhe gëzohet, kër e shë robin e ti, se po të roket në deren e ti. Gëzohet Allahu Gjeleshanu hu, kër e shë robin e ti, se ju ka drejtu krijuesit, e i kalon krijesat. E mërzitit Allahu Gjeleshanu hu, kër e shë robin e ti, se ju ka drejtu krijesave, që ato vetë për mundën me zgjidh problemet e veta. Për ata dhe ata që jenë të smur me kancer, apo me sheqer, apo ata që kanë infarkt të shpeshta, apo ata që kanë smundje të ndryshme, qofshin ato fizike, apo runa zëtë dhe psiqike, drejtane halin brengen, ka krijuesi e jo ka krijesat. E dhim shuash me i thonë, ndorë tona jam, qka dush bënti me musën e s'ka më shpresë? Si jemi ndorë tonë, asë ndorë teme, jemi ndorë në Allahu Gjeleshanuhu. Nuk ka të muslimoni s'kemi shpresë, kemi shpresë. Thonë popull shpresa vdes e fundit, nuk vdes hiqë. Në islam, shpresa nuk vdes asë njëherë, asë e fundit asë hiqë. Kur, deri sa të takojmë Allahun, edhe të shojmë ftyrën e ti të ndryshme, kur në nuk e humbim shpresën. Nuk vdes e fundit, asë njëherë shpresa nuk vdes. Andaj pra mos i humbim shpresat në Allahu Gjeleshanuhu. Edhe këta që kanë ngarkuar mbrëm veten me mëkate, me gjunahe, edhe këta le të luten dhe le të shkarkojnë se kanë kariku, kanë marrë energji negative mbrëm boll disa, tash le të shkarkojnë ato që kanë ngarku veten dhe le të drejtohen Allahut Xhelleshanuhu. Se rënjen sot disa, disa sot s'kanë mujtë me ardhas gjumos, s'kanë mujtë se gjunahet e mëdhaja. Se shumë kush bëhet po dubrë më fal, po s'po moj ditën më fal. E dini pse, se gjënate natës nuk e lanë ditën më fal. Nuk lanë. Dikush bëhet po dubrë natën më fal, namaz natën, namaz vëlletar, me fal vitrin po du mas mesit natës. Po falë mërë vëllohë mas mesit natës, se o koha me preferuar, koha me mirë, se ato e ka zxedhë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Ajo është oferta ma josh, se më fal vitrin natën vonë. Po s'po moj bre me fal natën. Se di qka ka me di, unë e qka ki, gjënohë e ki ditën, bënë gjënohë e ditën e po falesh natën, nuk më nësh. Ulemoja këti ju meti, për një gjënat vogël, 5-6 mujtë ditë s'ka mujtë me falë namaz natën, heq. Pse një gjënat vogël e kanë bo. Po ne po thëmë Allahu, shumë për në doneve, se boj njerëz i gjënohë e ditën, vëllohë i disa dhe natën që e në falën, nuk i nalë Allahu Gjeleshanu. Qash mshiren e madhe e ka. Andaj pra, husnu dhan billah, me mendu mirë për Allahun Gjeleshanuhu është qelësi e të kuptuarit se Allahu mund të bëj gjithçka. Është qelësi të kuptuarit se Allahun nuk mund të ndal, as nuk mund të bënd për aft as gjë që ka në tokë dhe në qiej. Wa ma kan Allahu li yu'jizahu min shay'in fi as-samawati wala fi al-ard innahu kana aliman qadira. Allahun nuk mund ta bën të paaft asnjë sen që është në qiej apo në tokë. Pse? Allahu është i dijshëm, i din gjithë ato sende dhe Allahu është i gjithfuqishëm.
Dhe interesant, këto mësime nuk merren në për shkolla, që besa as në për universitete. Këto mësime madhështore të menduarit mirë për Allahun, dhe bindja për Allahun, dhe bindja në Allahun, dhe mbështetja në Allahun, merren vetëm në Kur'an, në librin hyjnor, në librin e famshëm, që ka zbrit krijuesi për krijesat. Andaj, ju e që ju ka një këto mësime nga shkollat e mesme, apo fillore, apo në për universitete, botnore, kudo që keni studiue, këthehoni në shkollën e Kur'anit, dhe gjeni aty përgjigjet madhështore për të gjitha ato që ju e ju preokupojnë. Dhe për ta kuptuar këtë realitet, nuk mund të kalojmë pa u ndalë disa vende se si Allahu Gjeleshanuhu i bind ata të cilë dëshirojnë që të kontaktojnë me Allahun. Nuk mundemi pa u përballë me ato mësime hyjnore që Allahu na i ka dhënë. Sepse duke mos i mësu këto mësime këto derse nga Kur'ani, ne po çalojmë dhe ne nuk po mundemi me ecë që duhet në jetën e kësaj bote. Për ata, Allahu Gjeleshanuhu ja u mush zemrat me iman, me bindje atyre që dëshirojnë imanin dhe ju rësohen zemrat atyre të cilë të dëshirojnë rësiren. Allahu Teala në surën kapitullin Al-Baqara, ma të gjatë në Kur'an, në sjell shembullin e atij njeriu të mirë, i cili kaloi pranë një fshati dhe e pa atë fshatin të dërmuar, të shkatëruar, të prishur, kulmet e ndërtesave këtë kishin ra poshtë. Dhe Allahu e përmend, au kelladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Pra ka kaluar pranë vend banimi ku pullazet, çatit e atij vend banimi ishin rënë, kishin mbetë si gërmalla. Dhe u çudit kë. U çudit dhe tha: "Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha." Qysh ka mundësi Allahu me i rinjallë senet masit vdesin? Qysh ka mundësi Allahu me në nxallë neve pasi që të vdesin? Dhe Allahu Gjeleshanuhu ja mori shpirtin fe ematehu mi e te am. Ja mori shpirtin këti që po mendon këti njerit mirë në këtë qështje të rinjallës. Ja mori shpirtin dhe e bërë atë të vdekur fe ematehu e vdeku atë 100 vite, kështu po thët Kur'ani. Thumma ba'tha. Mas 100 viteve Allahu ja që i shpirtin edhe e rinjalli atë. Dhe e pyti kem lebitht. Kale lebithtu jaumen o ba'da jaum. Sa ke najtë ati këto rat? Sa ke fjet? Tha po valaj një dit apo gjys dite, një pjesë të ditës. Allahu i tha bel lebithte mi'te am. Ti ke qëndru këtu tha sa 100 vite. 100 vite ka qëndrua. Dhe i tha Allahu Gjellëshanu, fëndhur ila taamike, wa sharabike, lem jetë sënë. Shikaj e ushqimin tanë, shikaj pijet e tua, lem jetë sënë, s'ka ndryshu heq, 100 vite t'ka nejtë atë. Që shfarë sprove tash? 100 vite i vdekut, ushqimi po i rrinë aty, pijet po i rrinë aty. Sprova tjetër, Allahu po i thët, wëndhur ila himarike, wali në gjaleke ajeten lin nasë. Po këqyre tha dhe gomarin të në tulltimit, me që ta që i ka ulltue, këqyre që i ka bo Allahu Gjeleshanuhu, krejt i shkatru, veç eshtë ati kishin met. Sprove e parë, ushqimi pjet i kanë met, të fresë të qysh i ka pas, sprove e dytë, gomarin veç eshtë ati kanë met. Krejt kanë ndryshue. Dhe pse e boni këta Allah, po thëtë, me të bo ty argument, me të bo ty fakt, për njerëzit që do të vinë mas teje, për neve, me marë mësim, se që ka mërët me bo Allahu Gjeleshanuhu. Pasta e Allahu thët, uëndhur i lel idhami kejfe, nun shizuha, thumma në kësuha lahma. Këqyrep, se si i mveshëm, se si i konstruktojmë prap eshnat, do me thonë një qesëm eshtë në vend vetë, edhe që ka uë në kësuhu lahma, edhe ja uveshëm edhe mishin. Do me thonë, këqyrep ashtu që e bojmë prap trupin e njeriut edhe trupin e gomarit. Pastaj, Allahu po thët, falemma të bejën e lehu, kale, a'lamu, enna Allahe, ala kulli shenjën kadir, e masi kejtë, këj proces është kryje, edhe këj njeri i mirë, që thuët ka qenu zejri, e pa këtë
shndrim kështu kaq maramendës, ju murën me të kur e pa, atëherë tha unë ta, shumë jam i bindur se Allahu është i gjithfuqishëm, është i pushtetshëm për çdo sen që ka në këtë botë. Pra, mendoj me një mendim tash paksa më ndryshe se mendimi i parë. Dhe ky është mendimi i burrave të mëdhej. Andaj vëllazën, ky shembull që komentatorët e Kuranit ka thonë, ka ndodhur në Jerusalemin e Sotëm. Në Jerusalemin e Sotëm ka ndodhur atje shumë tollovina, ka ndodhur shumë luftra dhe sot e kësaj dite po ndodhin. En herët shumë thuhet dikun në shekullin e 6 para epokës së re, një njeri zullumqar, Bahtu Nasir, e kishte shkatru Jerusalemin. Në shekullin e 6 para epokës së re. Bahtu Nasir e kishte shkatru Jerusalemin, e o shkatru sa e sa herë dhe Allahu e ka këthyje prapë. Po kështu do të shkatërohemi edhe ne nesër apo pas nesër. Po do të me pas bindjen të plot në Allahun, mendimin e mirë se Allahu ka me narin gjallë, e jo ka prej muslimanve, fatkecisht po e them prej muslimanve me gjyz gjuhe, po e them me gjyz goje, që thot, po kumare masit vdesim Allahu në gjallë prapë. Po mërë ty të ka po eqë, pe e pas modelin, pe e pas kalupin tënë, e jo tash e ka mostrën, e ka i rekun tënë, tash në gjallë ma letë, sa shtirë tash me në gjallë, kur dihet që shkemi qene, a i në ka bu pa qeneve hiq, në ka bu pe i një longu, që del nga organet e babes edhe të nanës, dhe obligon pastrimin e tyre, e që shpo në bën tash kur e kemi mostrën tonë. Andaj nuk është për larje trunit të muslimanve, po është pastrimi trunit muslimanve me ju të regu se ka jetë, edhe në varë, ka jetë edhe pas varë, dhe ka vene ku do të nalim deri sa të arrim të këgjeneti. Allahu ne mund softa të, a foruna zëtë deri të këdira gjëhnemit, Allahu ne rujt pe zjarët e ti. Andaj vlazen, të gjitha ta që jënë të garkuar me mkate, me gjënahe, që sigurisht edhe une jëm njeri prej tyre, duhet të alusim Allahun, dhe të mendoj mirë se Allahu ka fuqi për çdo gjë edhe për çdo sen, inshallah Allahu na fal gjënahet tona. Ato çfarë janë bom bram, edhe në ditët që po e lam mrapa, Allahu i fshift, sepse nuk ka kush që i fshin gjënahet, ato meten të shkruara dhe bukur të regjistruara, edhe të ruajtura me besnikri nga me laqët. Çdo sen mund të harrohet, të tretet, historia mund të ndryshon, gjunahi nuk ka qasje historian të, nuk ka qasje hoxhan të, nuk ka qasje shkencan të, gjunahi mbetet i regjistruar edhe i ruajtur mirë deri në ditën e gjykimit. Po kush i fshin gjunahet përveç Allahut? Askush. Po qysh me i fshin gjunahet? Po, bani mërë të mira tash mas punve të këqia, pasoni të këqiat me të mira, innel hasenati ju dhëhib në sejiat, thëtë Allahu vërtet, punët e mira i fshin punët e këshia. Allahu inshallah na i fshin gjënahet tona, gabimet tona. Inshallah Allahu na fal neve, i prindrit ton, dietarët, ulemat, mësuesat, profesorat ton, edhe të gjithë muslimanët kudo që janë. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على رسولنا الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تنروار فلازر مصهرني سي كلميناتسيوني يا ذريمت كلميناتسيوني اتشانت ربي الله فرما ريتت ربرين داي الله جل شانه أشت مديت سي الله كام منصيب me bo çdo sen, me bo çdo gjë. Dhe me ditë se Allahu është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Dhe mos më mbështet atyre të cilët kanë nevojë për mbështetje tjetër. Por më mbështet atij i cili nuk ka nevojë për mbështetje. Mos më shpresuo tek njerëzit, po më shpresuo tek Allahu xhaleshanuhu. Mos më nënshtrua krijesave, po më nënshtrua krijuesit, Allahu xhaleshanuhu. Dhe duhet ditur se fundi të gjithë neve dhe të tjerëve është vetëm tek Allahu xhaleshanu. Dhe ai që na nxjerr nga kriza, nga problemet, është Zoti jonë i cili kur nuk na harron. Se vin momente, vin çaste vëllazën kur të harrojnë më të dashurit. Se shumë kush mendon se evladi që është pjesë e zemrës, pjesë e jetës, nuk të harron. Evladi e ka prut pamën 3 ditë. Prej 3 muive
e ka me pru dhe në 2 ditë e 1 ditë, e kur na të plakemi ose vdesim, ka marrë koha asë 1 ditë e pamja. Ka me të harru me një herë, vladi. Edhe gruja që është shoqja jetës po të harrën, pak me aprish po të të rrimore që qanë se kur kërkushës e kam. Ik more se ti që ke ditë, s'ke ditë kur gjë heqë. Për dhe burri për harron gruën, si për shenjë matë mirë për harron krejtë. Burri është mirë me harru gruën, e huaj është fjala atë ditë e kur të martohet, me harru më gratë tjera. Ama, disa nuk i harrojnë. Andaj, i vetëmi që asë një moment nuk në harron, asë një moment nuk në lem vetën, pa për kujdesje, asë një moment nuk është gafil, i pa kujdeshëm dhe i kërkesave tona është Allahu Gjellëshanu. Veç Allahu Gjellëshanuhu. Andaj drejtonu tek Allahu Gjellëshanuhu. Se Allahu i ban ato gjonat që nas mundemi i paramendue. Në përmbyllë të tërksaj që ka po e themi, po ja u sjell të freskë edhe pse e keni në Kur'an, rastin e Musaut a.s. Një fëmi që nana e hudhin lumë. Pse se faraoni qashtu e mendoj se do të vjen një fëmi që ka me amor për shtetin, ka me sfidue, ka me mujtate. Dhe dha urdhën me i prej krejtë, fëmit që lindi të gjinis mashkullore. Edhe kur lindi Musau a.s. nana vetë u mërzit, që ka me bomës me zgjatë shumë, e futin një ark e gjujtin lumi nil. Kaloj lumi pran palatit faraonit, se faraoni e kishtit palatin për milion. Kneja kishtit shtyllat, edhe anina shtyllat, e lumi kaloj ke nën palatin e faraonit. Ju që e kini bo milionat e kini bo, që shtu në e lumi e hijat nër palatin e ju, e jo t'ju, se kini bo. Po që far lumi a ju? S'po mune me i bo do procka, po bëni lumi. Edhe, kur kaloj ajo arka, gruja faraonit e pa, fmin dhe me thonë, të mytu se nona vetë një farforme e kishë zhujt, vesh në dorë të zotë e kishë lanë, e ato është dora me sigurt, gruja faraonit i tha, o burja me marëm, se nashta bëhat, tha kjo joni, nashta bëhat shërptori joni, ja shohëm hajnë, hajde e marëm. Edhe faraoni, me nëjë si po knaqet me ta, nuk e diti që ta është për i dodhin problemet. Edhe kjo qysh i vogel, Musa a.s. ja dridhi ka pak frontin, ato fronin fali, pushtetin ja dridhi faraonit, disa herë e kundërshtaj. Dikur matana e dhjetë që shëndodhe, edhe e mori faraoni Musaun a.s. edhe e burgosin palatin e tina. E burgosin palatin e tina, edhe ju tha popullit e ti, em ene khajrun min hadhe ledhi hua me hinun, vë laje ka du ju bin. Ju drejtu o popull tha, pa nuk jamun e maj mirë se kë, që qanë i cili me zi po fletës po merët vesh. A nuk kemë në maj mirë se kjo? Edhe ata që ishin pasus faraonit, tha kë që shani, kë që s'podinas me folë mirë, kë met, o kryet dosja ti e mbëllën, shikani ta shka, bani Allahu Gjeleshanuhu, dol faraoni pej burgut nga palati, më falni, dol Musau a.s. nga burgun palatin e faraonit, edhe shkaja tjetë populli me djen, edhe i rujti dhe ata tje 10 vjet, edhe i rujti organin e vet, moralin e vet, se u martu me qiken e shajbit, alehi selam, e pastaj prejtu mas 10 vjet e mur grun e vetë, unis ka e gjipti, e shkaj në gjipti, e ka daldale, e urrit, e jërë shpale, u po pejgamber, edhe e sfidoj faraonin, edhe e mujti faraonin, edhe ushtrin e tina. Që shu arrit kejt kjo kështo? Prej një foshtje që ka qenë një sandak, një kuti, edhe tash me u bo pejgamber i dashur i Allahut, me fol me Allahun, me ja drejtu halët Allahut direkt. Troll ka qenë pejgamber që kanë fol shpesh si kur Musau a.s. me Allahun Gjeleshanuhu. Kretë këtu arritën qysh me bindjen se Allahu është ala kulli shenjë kadir, është jafë për çdo gjë, për çdo sen. Andaj e lusim Allahun Gjeleshanuhu që të ajtë të jemi njerës të mirë, edhe pse tek njerëzit nga njerë nuk dalim të mirë, sepse e qujten Musaun që qarë, e qujten Belban, se Belbzën të nga pak, e qujten njëri që s'po din mirë me folë, nuk është komunikativ, nuk është orator, po kështu ishte tek njerëzit e faraoni dhe të faraoni, wa kana inda Allahi wa gjiha, por tek Allahu ishte me famë, me autoritet shumë, shalë Allahu në bënë me famë, me autoritet tek Allahu. Tek njerëzit, ashtë në bënë neve se shfar flasin, por duhet të themit vërtetën edhe kur është dhimshme. Andaj në fund e falendare Allahun Gjeleshanuhu, që dhe kjo natë mbrëmshme 31 djetori që po përsëritet çdo vit, kaloj pa pasojat mdhaja, shprehje çardhje, po edhe ngushëllime për ata të cilve ju janë lëndu fëmijët, apo janë lëndu vetë, për ata të cilët kanë mbetë me durë në xhep, ata që kanë bërë harxhime dhe janari është 100 ditë tash, shumë gjatë është.
Por i përgëzoj gjithë ata që po i kalojnë këto sfida dhe po vetëdijsohen sepse ka vetëdijsim popullatën tonë. Elhamdulillah. Allahu na ndihmoft. Edhe me kuptuar realitetin Allahu na udhëzoft dhe na lehtësoft. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.